Është episodik, është në minutat veçanta të ndeshjes që bën interpretime. Po që ta mbyllja. Po nuk është i vazhdueshëm. Sa shikoj Olmo, që është një futbollist spektakolar. Një futbollist të elegant. Pra atë që shoh unë me aktivizimin e Olmos, sepse po themi Jamal, Williams, janë lojtarë të ri, kanë bërë her pas herë mirë, por jo absolut. Olmo është i pandalshëm. Sepse bën lojtarin mbas sulmuesit. Olmo është bërë pjesë 11-s mbas dëmtimit të Petrit. Jo, jo, është çylaxhiu i rasteve të dëmtuarve, është përfitues. 11-s mbas Petrit, profesor. Po, Olmo nuk është çylaxhiu. Përfitues. Po më lata marrë. Po më dakord me. Do eliminatore. Po jo më se ka. Ose po e ditë ti do rrim. Do të dëgjojmë do. Po jo më jo vazhdojmë. Po diskutim po bëjmë ne. Po diskuton po nuk mund thoshë Qyla Gjiu Olmo, është lojtari më punëtor. Mund të vollë edhe një mendim. Nimson, po ta kur se ke si armë, u bëra tre gjëmtu kotë më kotë. Fort disë pikë. Ja, një sekond. Okej, nuk ka rëndësi. Nuk ka rëndësi Qyla Gjiu. Ka por nuk ka rëndësi. Tash Jamali merret në referencë, Jamali merret në referencë sepse bëri një super gol dhe këtu tash ju e gjithë bota Jamali Jamali. Deri dje kritikon Jamali individualist, njëri tjetër. Është me perspektiv, po mos që bo golin me Francët, do ishte... Lati, dhe ta të tojë si që me ndorë. Do në kishtë dhe pytë mua ty, jamar. Jo, jo, që pas ta një i me pytë, po edhe... Të shumë të japë në unë po deshe me forë, që bova ki edhe më pytë, jamar. Ja hoqë i mendime, ja hoqë. Po për këtë punë, nga në të prishë i punë mu. Jo, jo. Oke, Aldio, vazhdojmë. Ku e kishim, Sulqë? E kishim të ke... Të ke lojtarë Kjo është futbollist. Do ta mbash këtu se ishte bukur diskutimi. Jo, jo, ta them unë. A di ku e kishim? Shkrepe. Po që birra, dakord. Po që birra. Është birra. Është birra, po e